Prokuroria do të duhet të përfshi në hetimet për Gjergj Bojaxhi edhe një akuzë publike të bërë ndaj tij veç kërkesës së policisë për ta hetuar për pastrim parash, mashtrim me kredi dhe fshehje të ardhurash. Biznesmeni i njohur Flonjat Suloshev efton organin e akuzës ta hetoj Bojaxhiun, ish zëvendës ministrin e ekonomisë, ish drejtorin e kesh dhe ish kandidatin për bashkinë e Tiranës për grabitje të një prone prej 30.000 metra shkatror me vlerë të përllogaritur rreth 25 milion euro. Sipërfaqja është ajo mbi të cilën është ndërtuar petrolifera. Biznesmeni thotë se e kishte marrë në pronësi që në vitin 2002 me vendim të kthimit dhe kompensimit të pronave dhe se kishte ndërtuar një karburant. Në 2007, Gjergj Bojaxhiu ka qenë zëvendës ministër në Ministrinë e Ekonomisë. Në kam vajtë Tiranë, ja kam qenë tërë dokumenta originale të gjitha që kishte aty. Që për asaj kohë unë nuk e takova më. Pas saj që ndodhi, më thrasin e gjukat për një gjyq që do të bësh në drejtim të pronarve për të rëzuar vendimin e kësaj toke që ishtin karburantet. Mua më janë marrë dokumentat, më janë mashtruar dhe se çfarë loja lozë. Bëra dhe unë ankimimin tim dhe u bëra palë në këtë gjyq. Erzuan këtë vendim të komisionit të pronave, prona ngeli shtet. Në këtë moment ju dha direkt petroliferës. Unë direkt bëra kundërshtim, vazhdova gjyqin dhe sot kam i dokument që jam pronari prapja se toke, sepse erzuan në dëndime që e të ndjashtë ishëm. Biznesmeni thot se prokuroria duhet ta hetoj të gjithë procedurën se si Bojaxhi është përfshirë në makinacionin për zhdukjen e dokumentave të pronës të ti, duke shfrytëzuar postin e zëvendës ministrit të ekonomisë. Prokuroria duhet nisë një tim pse mi mori dokumentat dhe qa lidhje ka këj me këta. Në një moment, këj ishte kundështar me ta, që do vende në arbitrash me këta, bet mik, si u bë mik, qari u afroj atyre, se unë di që këj më ka marrë dokumentat dhe këj është ortak dhe thot që këj është bashkëpunim me dhe. Prokuroria do të nisë hetim direkt për këtë pronë. Është pronë që unë e kam ble me djerës, edhe i s'mu të akuzoj. Prokuroria ka regjistruar një procedim penal ndaj Gjergj Bojaxhi pas kërkesës së policisë për disa transaksione të dyshimta me kompaninë e tij Everest Oil. Menjëherë sapo ishte krijuar në korrik nëntor 2012, kjo kompani ka qarkulluar mbi 29 milion dollar, pa llogaritur shumat në euro dhe lek, ndërsa vetëm për periudhën 2012-2015 janë depozituar kesh nga Bojaxhi mbi 26 milion dollar, kryesisht tërheqje nga llogari në banka të tjera. Për krimin ekonomik në policinë e shtetit, këto shuma marramendse janë qarkulluar në një kohë kur kursimet e familjes së tij nuk i kalojnë 50.000 eurot në vit.